shilla. Në mënyrën e larjes së dëmbëve, cila është metoda e përshtatshme për larje, në llojet e pastave që duhet të përdorin, në llojet e fucave që duhet të përdorin. Por jo vetëm kaq. Higjiena orale nuk mjaftohet vetëm me kaq. Është e rëndësishme që të bëhet pastrimi sipërfaqeve dëmbore me çfarë? Me fill dentar, domethënë. Çfarë pastron filli dentar? Pastron sipërfaqet aproksimale të dëmbëve, ato sipërfaqe ku nuk mund të depërtojnë fucat e dëmbëve. Tjetër, çfarë është e rëndësishme të këshillojmë pacientit? Është e rëndësishme të këshillohet përdorimi i një antiseptiku, i një dezinfektanti, që mund të jetë Listerina, mund të jetë Colgate, varet çfarë emri tregtar ka pak rëndësi ka kjo. Shtylla e dytë që ju do marrni mend është fluorizimi i dëmbëve. Kemi thënë që 6 muajt e para fëmia e siguron fluorin nëpërmjet çumshit të gjirit të nanës. Prandaj në këtë 6 muaj të parë nuk ka nevojë për doza shtesë të fluorit. 6 muajt e në vazhdimsi do të gjykohet në parësi të përmbajtjes së fluorit në ujin e pishëm dhe përmbajtjes së fluorit në ushqimet që merr fëmia për të vlerësuar nëse a duhet t'i japim doza shtesë të fluorit apo jo. Duhet të kujtojmë që mënyrat e marrjes së fluorit janë me rrugë lokale dhe me rrugë sistemike. Në rrugë lokale cilat kanë qënë? Në përmjet gjeljeve të fluorit, në përmjet laqeve të ndryshme, pra fëmija qohet në klinik dhe ja aplikon mjeku stomatolog me anën e një fuqe lakun e fluorit, ndërsa në rrugë sistemike cili shtuajmë, në përmjet ujë të pishëm, dhe ka një normë që duhet të përmbaj ujë pishëm në fluor, që është dhe zëtatë dhe një 1.2, po të mëke. Përveç ujë të pishëm, është fluori që merret në përmjet ushqimeve, kryesisht fluor për marrë pipa, kemi thënë. Dhe kemi dhe ujë sistemik, a më falë fluori sistemik që merret në përmjet tabletave të fluorit. Mos haroni, në moshën një vjeçare, kemi thënë fluori jepet me pika. Në moshën më të mëdha, jepet në formën e gjelëve ose në tableta. Çfarë bën fluorizimi i dhëmbëve? Fluorizimi i dhëmbëve, fluori është një element kimik. Dhe kur ne e marrim atë qoftë me rrugë sistemike, qoftë me rrugë topikale, ai inkorporohet në strukturën dëmbore duke rritur rezistencën e dëmbëve ndaj proceseve karioze. Një mask tjetër profilaktike parandaluese e kariesit është silanimi i dëmbëve. Çfarë është ky silanimi i dëmbëve? Normalisht bulmularët dhe premularët e ruptojnë. Në sipërfaqen okuzale të tyre kanë të pranishme fisura, të cilat në disa fëmijë janë të thella se në disa të tjerë. Përveç kësaj, shmangi tek dëmbët e sapo e ruptuar si është? Është më fragjil, është më i fushëm, është më i ndjeshëm. Dhe në qoftë në këto fisura të thella depozitohen veturinat ushqimore, këto e kanë më të lehtë që të shkaktojnë zgabra karioze. Çfarë bëjmë ne nëpërmjet silanimit? Nëpërmjet silanimit ne bëjmë mbyllje të këtyre fisurave. Si realizohet një procedurë silanimi? Kemi thënë që për të vendosur një silan nuk ka nevojë që të hapet kaviter, pra nuk përdoret fare freza. Pastrohet me anën e një furçe dhe një paste sipërfaqe dëmbore, bëhet acidifikimi i dëmbjes për 15 sekonda me acid fosforik, shpëlarë si përkajtja dëmbore, thahet mirë, është e rëndësishme që të jetë izoluar mirë dëmbjes, sepse prania e përshpymës nuk lejon adezion të mirë të silantis me sipërfaqen e dëmbit. Pas i kemi tharë, do të bëjmë aplikimin e bondit, tharje në pikur, me rezimin dhe vendosin e silantis. Kemi përmendur një material dhe kemi thënë që ajo mund të shërbejë si silant. Kush ka qenë ky material? Ka qenë glasionomer cementi. Dhe pse glasionomer cementi mund të përdoret si silant? Dhe pse është material që mund të shërbejë fluorit, të cilat depërtojnë strukturën e dëmbit dhe përdojnë rezistencën dhe kariesit. Këto janë gjërat që duhet të marrë një mund një profilaksin e dëmbëve. Tem tjetër mbi të cilën kemi folur ka qenë mbushjet estetike. Në mbushjet estetike, cila mbushje kemi përmendur? Kemi folur për mbushjet direkte dhe për mbushjet indirekte. Mbushjet direkte janë mbushjet që realizohen në klinik, nga mjeku stomatolog. Dhe kemi folur për mbushjet e kompozitit, kemi folur për mbushjet me glasionomer. Me amalgam nuk quhen mbushje estetike,
Vreau să vorbesc despre chestia. Dar s-a pus de direcție cu șur. Da. Dar și celălalt. Është e rëndësishme që për realizimin e punimeve indirekte të realizohet një kavitet retentiv, kemi thënë. Kë quajmë kavitet retentiv? Muret aksesore të kaviteti të jenë vinkuli me bazë të retentiv. Pse, sepse ato si të qëndrojnë në kavitet. Në saj të retension me mekanik që ne krijojnë, pra ato nuk bëjnë lidhje kimikeve muret e vëndit, po bëjnë lidhje mekanike. E mbani mend, besoj që punimet indirekte kanë disa avantazhe në vetëm që kërkojnë një mohë më të gjatë, sepse përveç etapave klinike kërkojnë edhe etapa laboratorike. Pra, pacienti vjen në klinik, pastrohet masa karioze, i jepet forma e dhunë kavitetit. Në rast të bëjmë një punim indirekt, merret masa me një spas silikonit dhe dërgohet në laborator. Është laboranti ai që bën modelimin, detin e punimit dhe na e sjell të gatshëm idein apo lejin në klinik. Dhe ne çfarë na mbetet të bëjmë? Do të bëjmë cementimin e tij. Cementimi mund të bëhet me një cement oksifosfat ziku ose mund të bëhet me një cement glacianomer. Mos haroni, përpara se të cementohet i lej, do të vendoset në murin vulpar një shtres hidroksid kalciumi. Pse duhet kjo shtres hidroksid kalciumi? Për të mbrojtur pulpën që dodhet në të. Tjetër tem. Kemi folur për aparatet ortodontike. E dini shumë mirë tashmë që fëmijët që kanë anomali dentare, por edhe të nofla, kanë nevojë për një ndërhyrje ortodontike. Këto aparatet ortodontike mund të jenë, kemi thënë, të lëvizshme ose aparatet fikse. Ajo që duhet të marrë në gjumë është se cilat janë pjesët elementare të një aparati fikse, se cilat janë pjesët elementare të një aparati të lëvizshëm. Aparatet fikse janë përbëra nga brakitat, që vellose në sipërfaqen vestibulare, kanë bandat metalike që vendosen tek molaret e parë dhe është harku vestibular i tyre. Dhe kemi thënë që harku vestibular lidhet me braketat nëpërmjet llastiqeve të vogla prej gome, qoftë i mbani në figurat që jemi treguar. Ndërsa në një aparat lëvizshëm do të mbani më harku vestibular, rezinën akrilike dhe ato moshet e telit që bëjnë fiksimin e aparatit në dhëmbët përkandës. Kemi thënë që zhvillimi teknologjik është vjerë edhe në ortodonci dhe përveç braketave të zakonshme që vendosen në anën vestibulare, kemi thënë që ekzistojnë disa lloje të reja të aparateve fikse. Cilat kanë qënë këto? Kanë qënë ato aparatet të qiti D-line ose të padukshme, të cilat janë në formën e seteve transparente që vendosen në formën e një luge në dhëmbët e pacientit. E rëndësishme është që këto do të ndryshohen për 2 javë, sepse për 2 javë ka filluar një spostim i dhëmbëve dhe duhet të merret një masë re dhe krijohet pra një kafshim i ri për këtë pacient. Përveç këtyre aparateve Invisalign, kemi përmendur dhe disa braketa që vendoseshin nga ana orale. Pra e gjithë kjo është që të sigurohet estetika e pacientit. I kemi quajtur inkognito ose të padukshme, sepse vendosen nga ana orale. Avantazhi tyre është se sigurojnë estetikën, disa avantazhe është se ato mund të janë shumë komode për pacientin. Për mbështetjen e gjuhës gjatë folurit dhe gjatë ushqyerjes. Aparatet plastike. Po. Sete plastike. Transparente, po. Invisalign. Të padukshme ose Invisalign. Kemi braketat Damon. Në qofë se mbani më qëfar ishin këto braketat Damon? Ishin braketat të cilat
Pjesa ku futej harku vestibulari është në formën e një sirtari, që hapi dhe mbyllet, pra hapi sirtari, futet teli dhe mbyllet sirtari. Që do të thotë ti nuk ke nevojë të bësh ligatura teli ose ligatura gome në këto braketa të demon. Dhe si rezultati kësaj, ti do të aplikosh forca më të lehta në dhëmb, duke shkaktuar lëvizje të ngjashme me lëvizje biologjike të vetë dhëmbit. Pra, pacienti do të ndjejë më pak vimbje dhe janë më komode për të. Gjithashtu kërkojnë dhe kontrole më të pakta të mjeku stomatolog. Mbajni mend avantazhet e braketave demo. Këto janë gjëra kryesore për aparatet ortodontike si pjesë estetikës. Tjetër çështje që mund të përmendim për inlejet. Pak a shumë u përmenda metoda direkte, metoda indirekte. Kush quhet metodë direkte për një inlej? Ose më saktë, themi fillimisht ku indikohen inlejet. Indikohen kryesisht në klasat e dyta dhe të katërta të brakut. Kush quhet metodë direkte e punimit të një inleji? Quhet ajo metodë kur inleji punimi përgatitet në klinik nga vetë mjeku, pra nuk ke etapë laboratorike. Në qëtë se mbani mend, metoda e realizimit ishte kjo. Krijoi një patent silikoni. Si krijoi patenta e silikonit? Vendosi materialin nga ana palatinale, në qëtë se ju kujtojt nga saj kapërtë, e blakur. Duke u mbështetur të dhëmbi që do rritërtoj dhe të dhëmbë të këqin. Pas e shkorcuar që patente silikonit, ne vendosim sërish nga ana palatinale dhe me kompozit modelojmë faqen palatinale në këti dhëmbi që do të rekonstruktojmë. Dhe tashme ne kemi krijuar një kavitetë, kemi një mur palatinal, kemi një mur pulpar dhe do të formojmë dy mure të tjera që nga mundon. Dhe me anë një fluari kompozitit duhet modelimi me kompozit punimin. Dërsa në rastin e metodës indirekte, do të mire i masa me silikon, do të dërgojë në laborator, do të modelojë, do të dërgjë dhe do të vinde i gatshëm në klinik. Qëpar avantajë është ka një inlejë?